Sori klubit Partizani, Olsi Rama. Se më bët pytjen me shpresën që do më fusin kurt, po jam su me këto kurtet shumë. Po rash në kurt, i dhe më vetë, nuk më fut do t'jini. Mungoj vetëm Kazani, Edi Rama që t'ja përmenda ty, por gjithsesi e thumboj gazetarën ose gazetarën. Ama ajo çfarë dihet është se nuk e takoj. Para se ta komentojm Gashi, do dua ta kemi edhe përgjigjen e qeverisë. Për arsye se përparim kryeziu, thonë se si qeverisë është përgjigjur, thonë mbas të agjendës së deri tanishme duket që në Prishtinë kryeministri i Shqipërisë Rama po i takon ata me të cilët konsideron se ka nevojë të rregullojë raportet. Në anë tjetër kryeministri Kurti zyra e tij e ka ftuar kryeministrin Rama në aktivitetet që shënojnë 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës më 12 qershor. Kryeministri Rama përgatitur zyra e tij na ka njoftuar që nuk do të mund të jeti pranishëm më 12 qershor. Ai është i mirë se ardhur që ti bashkangjitet aktivitetet të agjendës shtetërore. Urojmë që vjen në manifestimin e 146 të vjetorit të lidhjes së Prizrenit, sepse lidhja e Prizrenit nuk është vetëm e Kosovës, thotë zëdhënësi kryeziu, përderisa sot është cituar nga media gjithandej kryeministri i Kosovës zoti Albin Kurti duke thënë se raportet me Ramën janë të mira, apo e thotë vërtetën kryeministri Kurti. Gashi, po e nisi me juve. Duke pas parasysh këdimin e vetmisë madhe që i ka gjetë këta dy lidertum politik, unë e konsideroj që raportet e është evidente që nuk janë të mira. Kurti s'është duke thënë të vërtetën? Kurti është duke thënë të vërtetën, por për unë koreksim politike, sepse pastaj të gjithë në korë po qohë bëdhën që është anti-shqiptar, tërse anti-amerikan ja kanë gjitë pedigre, anti-shqiptar, pe prishtrungun shqiptar, shkatron se Edi Rama është u buri mirë, e nuk është taj farë megalomani me kësi farë probleme të narkoshtetit vetë, po ai Albini është apet fajtor. Fajtor Albini me dhoni këtë që kena punë për shkak Edi Ramës, fajtor Albini me qenë korekt politik edhe me dhoni po i kena mirë, sepse atin qysh, ndojherë vlaznit edhe mund të mos pajtohen për shumë gjëra, po ai këshia që s'ta donë të mirën s'ka nevoj me marrë vesh. Se me nëzipret. Po i tha se vlaun e ka të Partizani atje të Gazdemin në Tiran. Po vlaun e ka dhe në raport të tjera, nuk e ka vish në Partizani atje, e ka dhe në raport të tjera që e lidhin me kokën e krimit edhe trafikimit të kokainës edhe drogës Shqipni, edhe me faktografi, spaku edhe të gjithë të tjeret. Pra ndaj nuk e ka vish të Partizani, me ndonë kjo që e ka të Partizani, po... Nëse ajo është akuzë e rëndë që duhet provuar. Po se tha mune, e thot, duhet të ja provojnë ata të tjeret. Kush shka thot aty të pjesa opozitare... Po tashani të mu frigu që ka mëmqu pa di Edi Rama si i Ramushita. Po se kene... Po ndoshta dhe të qonë, po pas e të rëhesh si djetë. Që thot Dalin Matoshi, pushka top ju boft. Unë si kam faj Edi Ramës për shkak që ka probleme edhe organizon kësi maskembole dhe debateve për njerës që si ka njoft, asë i denë si a ka. Masi komunistat Italis, ish kryeministra. Që i shfrizon lideret opozitar këtu, të cilet në një forma po tjetër dojnë, provojnë t'i bëjnë kashilak. Po, këto tutje preashtim hyrjes. Ti po thua Rama fajtor për këtë kecim. Dhe plëcisht fajtor. Plëcisht fajtor. Jo pak. Po, Juseni, vla,